Një tjetër lajm që ka të bëjë gjithashtu me Rusinë, raketa ruse godet qytetin e Zaporozhjes. Një raketë goditi qytetin e Zaporozhjes në jug të Ukrainës mëngjesin e sotëm, sipas informacioneve nga kreu i administratës ushtarake rajonale të Zaporozhjes. Sipas raportimeve të para, infrastruktura në një nga rrethet e qytetit të shkatëruar plotësisht. E sipas mediave deri më tani nuk raportohet për viktima si pasojë e sulmit. Zaporozhja është një qendër kryesore në Ukrainën jugore, pjesërisht e pushtuar nga forcat ruse. Në fillim të këtij muaji, presidenti rus Vladimir Putin nënshkroi në ligj masat për të aneksuar ilegalisht 4 rajone të Ukrainës, duke përfshirë dhe Zaporozhjen.